ju me drejtat, s'ka len, domethënë post pa marr dhe që është normale kur një njeri ecën në karrierë, në një karrierë normale dhe kur ka sukses në njëra shkallë, në shkallën tjetër, halalja bëf Zoti thot populli, por një njeri që nuk i tha puna mbar askund, një student i rëndomt në universitet që punën e parë mësoi se si ti shpion edhe të spiononte shokët e vet atje edhe të bësh bashkëpunëtor fillimisht i sigurimit dhe pastaj ai shikut gazidedes, megjithse kishte funksione ai pap e uli kokën dhe u bë, domethënë shërbëtor i gazidedes dhe i Al-Kaedës që përfaqësonte në Shqipëri gazidede me Sali Berishën dhe pastaj që i mori dhe rrogën e parë, domethënë e mori edhe në librez dhe punës u shënua si kryeministër i Shqipërisë, puna e parë që bëri dhe vazhdoi pastaj me të gjitha oficet, një person me 60 fjalë që i tirte në mëngjesin e darkë se s'kishte fjalë më shumë fjalori i tij për të thënë dhe që sot ne kur e shikojmë, domethënë se çfarë veprash kriminale ka bërë, edhe çfarë aktesh banditeske dhe deri sa edhe ka bërë korrupsion edhe duke vrarë, ne sot ndjejmë... Avokat, ju e përmendët dy herë. Kemi patur president vendit një njëri të tillë. Avokat, ju e përmendët dy herë, jo vetëm ka vjedhur, thot, keni thënë, por dhe ka vrarë. Ka akuza sepse në përgjithësi për Ilir Metën nuk janë dëgjuar shumë të paktën. Ju keni artikuluar, po publikisht... Po problemi është ai sot gjukata i dha masën e sigurimit arrest me burg pa fat. Ju that një dy akuza, po në fakt nuk janë dy ato akuza. Ata me të vërtet është procesi Qes Dias, ishte i hapur, ishte mi vjetri. Edhe kur ke një proces të vjetër të hapur, që i kishte 4 vjetë që ishte hapur, atëre çdo procedim tjetër penal që regjistrohet i bashkohet ati i të pari. Dhe ati Qes Dias i është bashkuar edhe afera e 700.000 eurove të dolarve të lobimit amerikan, një afere pastër korruptive me para të dyshimta të ardhura nga burime tepër të dyshimta atje në Kiprua. Kur them tepër të dyshimta, domethënë do të thotë që një tradhtar i të kombit ja sjell një dashakeqës vend, dashakeqës që do t'i hajë jetën Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe në përmjet ati avokatit famshëm Iraklis atje në Amerika, i arriti që të bende një foto bashkë me gjithë Petrit Vasilin aty në me ditën që do inaugurohej si president Donald Trumpi. Por krahas kësaja, bashkë me këtë procedim penal, janë edhe afera korruptive edhe pastrimi parave për operacionet estetike, ndërhyrjet mjekësore, si ndaj Ilir Metës, dhe ndaj Monika Kryemadhit dhe familjes së ti dhe fëmijëve të ti në Austri dhe në San Marino. Edhe ky është një proces që është bashkangjitur, sepse kemi edhe pastrim produkteve që rrjedhin nga një krim edhe këtu, por kemi edhe mos deklarim të ardhurave, fsheje të ardhurave. Por kësaj afere janë bashkuar edhe aferat të tjera, se deri sa ketë arrestuar edhe gjigjon në këtë mesë, shqiptarët tashme kam parasysh, për dhe ju personalisht, se më keni marrë intervjistë dhe më kam thënë, qëra aferash ka bërë Ilir Meta me... Kënë që nga të vetë avokat që keni guxuar? Qysh me Telekomin, qysh me impulset e telefonisë atje edhe deri të ka jo e aferës me Arbena Meta i me 20 milion eurot edhe që kanë vazhduar pastaj dhe jo pa qëllima i qarë ishin këta të organizatës ti kriminale i mbante afer i bende debutet e tjera si gjigjon dhe nashi shqiptarët e kuptojnë fare mirë që për shfarë aftësishe mbante aji aty haqë pran edhe qoj tashme dhe sekretaret përgjithshme e tjera atë edhe përse u lërin cakat e ca deputet shka të tjera aty në leshelin SHPK të korupcionit Ilir Metës, se qëpar krime kanë bërë bashkë me te e të tjera, si kurse brenda, të më thënë, janë edhe aferat të tjera që janë me të vërtet të renda,
dhe kur unë them pastaja që deri dhe vrasje, kam parasysh që Ilir Meta sot është në një burg, do më thënë arrest me burg pa afat, është për këto akuza që janë formësuar deri tashme, por numri i kallëzimeve dhe i akuzave që do ngrihen ndaj Ilir Metës do të jenë të tilla, sa kur ai, do më thënë, nuk do të jetë më në këtë jetë, akuzat ende do të jenë të pa hetuara e të pa quara në gjyq, sepse janë shumë, volumi punës është i spakut është jashtëzakonisht i madh dhe përjedhoi, ne do shikojmë hapa sapi edhe mjaft e mjaft afera të tjera ku ai është pleksur dhe kur them për çes dian që kanë arritur që të bëjnë deri dhe vrasje, ne faktikisht ka dyshime të arsyeshme që vetëm tek afera e çes dias kemi iken misterioze të drejtorit çezit Zeqaj, të djatit të Drini Zeqaj, që nuk mund t'i këte nato rethana si që ka ikur, edhe si që vun emrin së mundjes, kemi ike misterioze të bodyguardve. Me sa duket kemi një problem me Skype, jemi duke folur me avokatin Idajet Beqiri, në fakt po diskutojmë për çështjet cilat lidhen drejt për drejt me dosjet që kanë fundosur Ilir Medan apo dosjet tashmë që janë bërë dhe publike, këto janë zhvillimet që pëndodhin hapasapi. Dashur miq, ka pasur dhe një reagim zyrtar nga prokuria e posaçme. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur deri në këto momente. Nuk e di, e kemi avokatin përsëri. Duket po avokat. Po avokat. Pra kemi edhe tek vjedhja e floririt të krabës, e cila është një çështje që është e hapur ajo, sepse është në gjukatën e lartë, ka shkuar me rekurs, pra gjukata e shkallës parë të krimeve kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, urdhëroi sekuestrimin e pasurive të Ilir Metës dhe të Salit Berishës për vjedhjen e floririt të krabës, por që ata i favorizoi pastaj gjukata apelit me një vendim të saj që ishte vendim të epri dyshimt, një vendim korruptiv, sepse ata i kanë akoma ato, i kanë akoma kemët e gjarprit aty brenda edhe strukturave të gjukatës edhe të spak, dhe përjedhoi që është tashmë është një gjukatë në lartë dhe nemi të bindur që Ilir Meta do përgjigjet edhe për këtë vepër penale të vjedhjes floririt të Shqipërisë, por që edhe ajo ka patur brenda eliminim të personave, janë dy persona që nuk dihet çfarë vdekje pësuan ata, që kishin dieni dhe që në një mënyrë anë një tjetër ishin bërë pjesë e ati grupi që vodhi thesarin e krabës, floririn e krabës, dhe kam parasysh pasaj që ka njerës të zhdukur, kemi, a i Beleku është i zhdukur, ku është a i? Çfarë dieni kisha i për këto vepra penale të Ilir Metës? Ambasadorin Tepçi nuk e kemi sot në jetë, po iku në mënyrë misterioze dhe ai, edhe ai iku pikërisht në momentin që ishte ambasador atje ku vajti Ilir Meta dhe që bëri aferën e çes dias me ato miliona eurot që vajti i pastroi pastaj deri në Kongo me minierin që bleu atje me ndimën e Rebekës e të tjera me radhë. Kështu që në këtë aspekt plas ka shumë afera që ai i kam i kurrizë që do hetohen gradualisht dhe që do t'i shkohet deri në fund krimeve të tij. Avokat, lajmi sot me arrestimin e Ilir Metës, lajmi mirë për shqiptarët, lajmi keq apo një ndodhi normale? Është lajmi më i mirë dhe më i mirë pritur dhe që do të shliroj energji të jesh zakonshme në një komb të tërë, do thoshja unë, në kombin shqiptar. Dhe këte nuk e egzagjiroj, nuk jam i egzaltuar që them të gjë. Mos harroni këto gjëra dhe i po i them në mënyrë telegrafike. E para, ky vend sot në 21 tetor, dhe në 21 tetor ne gjithmonë kemi marrë lajmet këqia, po tjetë me numër 21 ne marim lajmet këqia, se në 21 janar u bë masakra dhe Ilir Meta ka pjesën e vetë në atë masakrë të 21 janarit, sepse për 700.000
eurot e Ilirmetës u bëjë o protest dhe pastaja organizimin se si të vriteshin masivisht edhe që të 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 merohe i populli me vrasjen shtetrore që të mos që të alinte të qetë pushtetin e krimit të sundonte të Sali Berishës, pra pjesë e ati krimi është dhe Ilirmeta, po 21 janari është datë e keqe shumë 21-shi, sigurse data 21 e vrasjes e zhdukjes Remzi Hoxhës, një ndër udhëheqësit e UÇK-s, edhe pikërisht ai 21 tetor e zhdukën atë, si sot vite më parë, kurse dita e sot me 21 tetorit, për Shqipërinë dhe për shqiptarët është dita e ligjit kundër antiligjit, është dita e ndëshkushmërisë kundër pandëshkushmërisë, është dita e shtetit ligjor kundër shtetit rrumpall, grabitës edhe fashistoid të Sali Berishës dhe të Ilirmetës për t'i bërë gjemën këtij vendi. Dhe nëse ne themi që deri më sot 30 vjet kemi qenë një tranzicion të pakuptimt me ulje e ngritje edhe me vënje flake sa herë donte Saliu dhe Ilirmeta Shqipërisë dhe shqiptarëve, arrestimi i Ilirmetës, i presidentit vendit, i kryeministrit vendit, i kryetarit parlamentit vendit, dhe këta e themë se ne përdorim atë ish, por nuk është problemi ish, ata quen të tilë deri sa vdesin, bashkë me Sali Berishën, kjo tregonë që jemi futur në një rrugë të re, shqiptarët janë futur në një rrugë të re, dhe ky çlirim, ku do të dallohet tani, ku do duket? Do duket në faktin që këta horrat e Leshelis, që afërsisht kanë 1/3 e administratës shtetit sot, janë atje brenda, nuk e kanë më kokën e krimit, edhe nuk frymzojnë dot më prej tij, dhe nuk i raportojnë dot më këtij tani për çfarë ndodh administratën aktuale të shtetit, apo që akoma vjedhin edhe veni qojnë pjesën Monikës edhe Ilirit na çfarë fitojnë, qoftë na pagat, apo qoftë edhe na ai korrupsioni përsëri që bëjnë edhe brenda qeverisë së Edi Ramës, sepse ata janë aty brenda, si kurse është dhe një pjesë e administratës korruptive, të kriminalit të Sali Berishës, që bashkë punon me administratën e Edi Ramës aktualin sot. Kështu që në këta aspekt do kemi një paralizim të tyre, do kemi tashme një tulatje të tyre, edhe do shikoni që sa efektive do jetë kjo edhe në tregusit e luftës kundër korrupsionit edhe krimit organizuar brenda administratës njërë të shtetit, për të mos ten pasaja edhe për të mos e vulgarizuar, por këtu do jemi dëshmitar edhe me juve bashk, që pas një jave se sa të pronotojmë biletat e udhëtimit duhet një javë, Shqipëria do mbushet me shqiptar, do vinë shqiptarët, nuk do ikin me, nuk do ta braktisin me vendin e tyre si një vend të nemur e të kapur nga kriminalët Berisha edhe Meta, por do thonë që tashme pasurit e këtyre që na kanë vjedhur, na kanë grabitur, gradualisht e një pas një do sekuestrohen, do konfiskohen, do bëhen pasurit popullit shqiptar dhe ja blen të vish të punosh dhe të jetosh tashme e tutje në këtë vend, sepse është fundi pandëshkushmërisë dhe ky është tregusi kur këta dy koka sot i kemi njëri në arrest shtëpie dhe me ditë për të mos thënë, domethënë po të kërkoj gjykim të shkurtuar, mund të vej dhe me muaj, do jetë në burg atje bashkë me Ilirmetën dhe me Ilirmeta që është në burg pa afat dhe që pa afat do jetë sa të ketë jetën, sepse ai në ato dyer nuk del dot më, sepse ditën sa do të gjata ketë jetën nuk mbarojnë hetimet e çështjeve të korrupsionit dhe të krimit organizuar që ai ka kryer së bashku me familjen e vet dhe me familjen Berisha. Në fakt, në qovë se që ndrojmë të Sali Berisha, tani është akoma më shumë i tremur Sali Berisha pas kësa një gjarë që pami Ilirmetën avokat? Po, këta unë kam thënë janë koka, janë dy koka të një gjarëpri. Edhe këta, na vitin 1992, e kanë ndimuar, e kanë mbështetur njeri tjetrin, por u janë prishur edhe pazaret, dhe kur janë prishur pazaret, e kanë akuzuar njeri tjetrin, sepse Saliu në situatat tila, kur i prishen pazaret, edhe kur nuk i bindesh, me gjithë se a i ta ka dosjen ty të madhe, edhe kur ti i bën gjibla, edhe i bën karshilek, a i nuk të kursen, a i të thot,
edhe krimin e fundit që ti, që ty të rëndon edhe e ke bërë, sepse i derisa e ka akuzuar Ilir Metën, jo vetëm për vjedhin e Floririt Krapës, po e ka akuzuar edhe si njeri që ka bërë prostitucion të organizuar, si njeri që ka bërë vrasje dhe i ka groposur në malin me gropa, dhe përjedhoj, ai nuk i ka thënë kur kotë këto gjera, që gjithashme të gjitha këto do të jetohen, të gjitha këto do të seleksionohen, të gjitha këto do të pastrohet, do më dhenë grurin a egjera, edhe Sali Berisha është i bindur që Ilir Meta është nëzënsi ti, është vasali ti, ustaj është Sali Berisha, dhe si ustaj është, krimet e tia janë më të pashembulta, ato janë deri dhe krime kundër njerëzimit, sepse ai ka bërë krim kundër njerëzimit me bashk me grekrët e Janulatusit edhe të asaj pjesës kriminale të asfalis greke me trafikun e armëve dhe karburantit që i dhanë Serbis dhe ka shfarosur njerëz, po Amerika nuk ta falë një gjithë tilë, si përse Amerika nuk do t'i fali kur Sali Berishës faktin që u bashkua me Bin Ladenin dhe me Al-Kaedën edhe e soli Al-Kaedën në Tiran dhe e vuri në pozitat jashtëzakonshme, rrezik shmërie, ambasadën amerikane sa për 6 muaj ajo nuk funksionoi më në Shqipëri, e hoqi gjithë personelin e saj, se ishte rrezikuar nga ditë an ditë për të hedhur në erë nga Sali Berisha dhe Al-Kaeda e tia këtu në Shqipëri me ato 500-600 forca që ja solli Bin Ladeni në vitin 94 dhe që ai mbajti dhe i përdori edhe në grushtin e shtetit të 98-s, por që i përdor edhe sot për të djegur parlamentin, apo për të vënë zjarrin institucioneve të shtetit, apo për të djegur dhe parti politike, si Partinë Socialiste, e të tjera, e të tjera, e të tjera me radhë. Avokat, në këtë kuadër, Berisha është i tmerruar, sepse tashme ai e shikon fillimin e fundit të ti, që do tjetë i skëtërshëm. Avokat, që se qëndrojmë në këto zhvillime, avokati Gjokuta, ndër të tjera, ka thënë që dyshja politike, Rama Dumani, kam bërë një sun politik ndaj Ilir Metës, Monika Kryemadhi ka thënë përsëri po bërë një sun ndaj ish bashortit tim dhe prindrit të fëmijëve, përsëri është një sun politik pa baza, si komenton këto dy ngjarje? Po fakti që kanë marrë avokat, kanë avokat një njeri që ka dhenë, ka ngritur akuza edhe ka kërkuar dënime politike ndaj njësër intelektualësh, politikanësh në këtë vend, thjesht dhe vetëm si një kobure e ndryshkur e Sali Berishës dhe si që shky Gjokutaj, kobure shumë e ndyre ti se ishte prokuror i ti, dhe ky ka marrë pjesë në arrestimin e Fatos Nanos me urdhët Berishës. Ky mori pjesë në arrestimin tim me urdhërin e Berishës, pse i thash vrasës i Shqipërisë dhe i Shqiptarve, se i vrau edhe beri të njëjtën situat atje në Shkodër kundër Fatos Nanos dhe kundër Selisë Partisë Socialiste, me djegje e me shkatërime e të tjera. Apo i gazetarve Frangaj e Martin Lekës e pastaja dhe një mori të tjere është Fatmir Kumbaro e një shtemun, do më dhenë, të tërë këta të burgosur politik, të cilët duhet bënë bashk këta shme edhe duhet ngrenë një akuz të rëndë për këto vepra penale që ka kryer ky prokuror i ndyrë dore e fliqur në Sali Berishës. Ky këta shme s'ka qartë të thot tjetër, sepse për këta edhe mbrojtja e Fazliqit e këti kriminelit Miloševićit, i personit krau i djathë edhe furnizusi me arme, me të holla e tjera të Miloševićit për të vrarë Kosovën, ky e mori në mbrojtje atje dhe tha që është njeriu mi ndershëm i këti vendi. Dhe prej njerëzve të tilë, pa karakter, ne të tila deklarata do të dëgjojmë, por janë një lojë si deklaratat e Ilir Metës, i cili me gjithë se kishte kryer funksione nga më të lartat e shtetit, dhe patpeqësia jone, kishim dhe kryetar të shtetit, e anatemonte dumdumanin, nuk linde gjepa thënë për te,
edhe e sikteriste, si kur ai t'ishte një lodër dhe jo t'ishte drejtusi një strukture të posaçme që lufton krimin e lartë shtetëror dhe korrupsionin organizuar, pas të cilit janë Shtetet Bashkuara Amerikës dhe Bashkimi Evropian, dhe nga ana tjetër, duke bërë ato veprimet e papërgjegjshme, e finalizoi sot si një njeri rrugë, sikur s'kishte qenë kurrë në dyert e një institucioni shteti, pa kulturën më minimale qytetare, kundërshton dhe forcat e rendit në vend që të zbriste. E pat atë pamje avokat, me sa duket përsëri kemi një problem me Skype-in me avokatin, jemi duke folur me avokatin Idahet Beqirin. Po, avokat. Avokate, pat atë pamje ku shtyeshin forcat e policisë me Ilir Metën? Pikrisht e po u shpjegoj, do me thënë, vete edhe bën të fortin, bën të fortin, bën rrugaçin, bën sikur tjetë ai, do me thënë, sikur tjetë në këta të krimit organizuar, sikur tjetë në këta bami, edhe ai bami e ka komanduar, do me thënë, për të bërë krime, por jo që të ullet, do me thënë, të niveli i atyre që i paguan dhe për të bërë krime. Ai duhet luan dhe sot rolin me të vërtet të një ish kryetari shteti, të zbriste në mënyrë dinjitoze nga makina, të rinde madje gatitur para policëve, të thoshe urdhroni për çfarë më ndaluat, do t'i tregonin ata vendimin, do t'i thoshe si urdhron, do t'a zbatojnë pa tjetër, sepse unë jam ai që e dua shtetin ligjor, kam aspiruar për këte, kam luftuar për këte, do t'a mbroj deri në fund atë, edhe çfarë do kem, do t'i them atje ku duhet, prandaja pas jush jam unë edhe t'i këte dinjitoz. Po jo të bënde atje ato gjeste që tregojnë fare mirë dhe që i bindin përfundimisht shqiptarët, se ke kanë patur kryetar shteti, për çfarë merita në thonjë Zaka Hardo si kryetar shteti, dhe do mos do, këto pasoja nga më katastrofiket, do kishim prej një njeriu të tillë dhe prej njerëzve të tillë si ai edhe Berisha, ndaj të cilëve tashme Shqipëria dhe shqiptarët, jo vetëm janë të lumturit, më të lumturit e botës, me këtë ditë në sotme, dhe do të mbajnë vend si ditë historike këtë të sotme, si ditë ndëshkushmërie, para atyre që e konsiderojnë vetëm të pandëshkushëm, por nga nga tjetër shumë shpres marës, shumë optimistë, se do vëthelohet më tej kjo punë, dhe ato pasuri që i kanë grabitur poplit, që ofë në formën e të hollave që i kanë bankat e huaja, qoftë në formën e aseteve që i kanë jashtë, se këtu kysh nesër do të dëgjoni e do shikoni çfarë sekuestro do bëhen mbi pasuritë e Ilir Metës dhe sa pasuri do i sekuestrohen këtu në Shqipëri, do t'i shikoni dhe do i lexojë mirë. Si avokat, keni informacione që do i sekuestrohen pasuritë e Ilir Metës? Patjetër, duke filluar nga nesër. Por edhe ato që janë jashtë vendit, që janë evidentuar,